Kreu i prokurorisë posaçme Altin Dumani duket se ka zënë ngusht Fatmir Xhafajin, ky i fundit ka marrë shpatën e luftës ndaj korrupsionit, duke premtuar se do të reformojë institucionet kushtetuese me qëllim për të goditur këtë fenomen. Mirpo dje Altin Dumani sfidoi publikisht majorancën, opozitën dhe vet Fatmir Xhafën. Altin Dumani ishte dje në sallën e kuvendit në një aktivitet të zhvilluar nga KIE për luftën ndaj korrupsionit dhe ai kërkoi dy gjëra nga politika: të rris pragun e vlerës së korrupsionit që ka për kompetencë SPAK, aktualisht në çdo rast që vërtet hetohet se kemi korrupsion mbi 500 euro. Ky rast hetohet nga SPAK. Dumani kërkoi që kjo shifër të rritet akoma dhe më shumë, me qëllim që ata mos të harxojnë kohë me drejtor, por të godasin ministra, deputet, kryetar bashkie e të tjerë që vjedhin miliona me tender. Kërkesa e dytë e tij është që prokurorët e SPAK-ut të kenë të drejtë kandidimi për një mandat të dytë. Me ligjin aktual prokurorët kanë mandat 9 vjeçar dhe më pas kthehen atje ku kanë qenë ose prokuror apeli, por Dumani ka kërkuar që atyre t'u jepet e drejta për të garuar për një mandat të dytë. Këto dy kërkesa janë dhe sfida kryesore për politikën. Dumani ka dorëzuar shkresërisht te Komisioni i Xhafajt. Nëse nuk pranohen, atëherë do të tregohet se Komisioni i Xhafajt nuk u ngrit për të luftuar korrupsionin, por për të goditur SPAK-un. Po ashtu do të kuptojmë që politika mezi e pret mbarimin e mandatit për prokurorët aktual dhe pas 4 vitesh. Do të kemi një luftë të madhe për të kapur prokurorët e rinj. Dumani dje ja hodhi dorashkën Xhafajt. Tani do të shohim hapin e politikës. Askush nuk foli, si majoranca dhe opozita heshtnin për këtë kërkesë. Po ashtu edhe vet Xhafaj, kjo pasi të gjithë janë të trembur dhe kanë frikë ta forcojnë më shumë SPAK-un.